Nën motostop betonizimit të Tiranës, Erion Velia i kandidati mazhorancës u zotua para banorëve të njësisë 10 se do t'i jap fund bllokimit të hapësirave publike, duke dhuruar të rinjve më shumë terrene sportive, si dhe të riturve hapësira të gjelbërta pushimi larg ajrit të ndotur që dominon kryeqytetin. Vendimi i parë i rëndësishëm është që ne do të bllokojmë ndërtimin në Tiranë për të respektuar moratoriumin e qeverisë. Dhe nga moto e bashkisë këto 4 vjet, e cila ishte beton, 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 motoja jo ndryshon, është gjelbrim, pem, lule, lulishte, parqe. Ne do të fillojmë punën që në 300 ditë para për të shtuar gjelbrimin. Dhe këto hapësira janë tek rruga Islamalla, rruga Hajdar Hidi, rrugët e tjera mes rrugës Kavajës dhe rrugës Myslymshyri, që është edhe bloku më i betonizuar i njësisë 10. Vetëm pak ditë, tha Velia, na ndan nga 21 qershori, dita kur ju duhet të vendosni për zgjidhjen e problemit të ujësjelljes kanalizimeve, por edhe të mbipopullimit të shkollave e kopshteve. Në qendër Tiranës, në vitin 2015, ne ose kemi ujë, ose ujë zi bashkohet me ujin e bardhë. Për te humorit, nga data 21 qershor, zgjidhja është shumë e thjeshtë. Kush është në ujësjellës kanalizime dhe do të merret me politikë, shkoj ke partia. Kush do të punoj në Tiranë, do i ri punës të kova që Tirana të jetuj 24 orë. Ne kemi vendosur që për shkakt të çerdheve të mbi populluara, kemi vendosur të hapim një çerdhe të re në 110. Në përmbyllje të bashkëbisedimit me banorët e njësisë nr. 10, Velia e premtoi zhvillimin e projektit Fondi i Komunitetit, një koncept i ri që lindi nga dëgjesat publike.